është dekoruar nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Zoti Alfred Moisiu, me urdhrin Naim Frashëri, Argjend, këngëtarja e njohur e muzikës së lehtë shqiptare Pavlina Nikaj. Kjo dekoratë me motivacionin për merita të larta dhe aktivitet të gjerë në muzikën e lehtë shqiptare, si dhe një nga pionjerët e saj, i është dorëzuar kësaj këngëtareje nga Ministrja e Kulturës Rinisë dhe Sporteve Zonja Arta Dade. Këngëtarja e njohur Pavlina Nikaj, së bashku me këngëtaren Anita Take dhe Pjetër Gjergjin, mund të konsiderohen si pionjerët e interpretimit të muzikës së lehtë shqiptare. Ajo filloi të këndoi shumë e re që në moshën 14 vjeçare. Me një zë altoje, të qartë, të fuqishëm dhe shumë emocional, Pavlina Nikaj filloi të interpretojë me shumë sukses, në fillim si soliste në ansamblin e Ushtrisë Popullore. E më pas, me krijimin e teatrit të estradës së Tiranës, ajo i nënkuadrua pranë këtij teatri. Shumë kompozitor filluan të shkruajnë këngë të reja me destinacion zërin e Pavlina Nikës, e cila ishte shumë e veçantë dhe komunikuese me publikun. Së bashku me Anita Take formuan duetin e papërsëritshëm Nika Take. Ka marrë pjesë në shumë aktivitete artistike si koncerte, festivale, spektakle muzikore, festa popullore e të tjerë. Ndihmesa e saj në interpretimin e këngës së lehtë shqiptare ka qenë për 10 vite me radhë shumë e madhe dhe e konsiderueshme, duke merituar plotësisht simpatinë dhe duartrokitjet e publikut të gjerë.